Ditën e djeshme në ambjendet e shtëpisë së kulturës, Alajdin Xhezairi në Bresan, u mbajt programi duase hatmës me vijuesit e mesim besimit pranë xhamisë vjetër. 30 nxënës nga fshatrat Bresanë Kuklibek prezentuan në programin e duase hatmës para një numrit të madh të pranishmeve. Tradita po vazhdon vit pas viti e hoç pas hoçe. Xhamia vjetër në Bresan gjithmonë është njohur si vatra e mesim besimit. Që nga viti 1532 kur ndërtua kjo xhami e deri me sot, mesim besimi kur nuk ka munguar. Vlen të përmendet se vetëm nga viti 2007 deri më tani, në këtë xhami kanë përfunduar leximin e Kuranit 813 nxënës nga fshatrat e ndryshëm të Opojës. Pjesëmarrës në këtë manifestim ishte edhe myftiu i Kosovës Naim Efendi Tërnava me bashkëpunëtor, nën kryetari i komunës së Dragashit Resul Fetahu, kryetari Driton Çengaj së bashku me të gjithë kolektivin e Këshillit të Bashkisë Islame në Dragash, familjar e prindër. Imami i kësaj xhamie, Xhevat Efendi Fetahu, në një fjalim mirëseardhës, falënderoi të gjithë të pranishmit për pjesëmarrjen në këtë manifestim, e në veçantë uroi prindërit të nxënësit, të cilët kanë përfunduar leximin e Kuranit. Falënderime e urime për nxënësit e për imamin e xhamisë pati nga të gjithë të pranishmit e tjerë, e në veçantë nga myftiu i Kosovës, i cili theksoi se sa herë niset për të vizituar vendin tonë, janë të vetëdijshëm që po vizitojnë një ndër vendet me edukatën më të lartë islame në Kosovë. Kur dëgjova imamin se për 15 vjet 800 sa në zënës kam su Kur'an, sot nuk të dhe kështu, lezime. E duke me pasu në atër, se dhe gjemija tjetër gjithashtu, unë e fitoha për shtypjen se kësë kam e të finim pa më su Kur'an. Lezim Kur'an, gati. Andaj, kjo është një motiv shtes edhe i me edhe i kryesisë bashkisë islame që kur nisim e për të rrugë e dim që rëpet shkojmë në një vend që ka një edukat shumë të madhe, të lartë, të ngritur, shumë islame, një shumë i knaqë që jam me këta miktu, jam me këta djem e bajzan, dhe përmes tyre dëshërejt vërëndërë familjet e tyre të cilët më të vërtet kanë gjetë forcë, kohë, kanë darë, dhe kanë dërguar mi që të mësojnë në shtëpinë e Zotit, që sot të jenë në këtë shkallë të mirë të lezimit të Kuranit. Përgëzojnë imamin të nëzërësit e ti dhe kusim Zotin gjithësisë, që këtë punë të këtë pranuar dhe që rinja jonë të jetë rinjë e cilë në beson dhe arsimohet si që tukët dhe në përmesoj shpresojmë të një të arme me të mirë dhe me të ndryshme për vendin dhe popullin tonë. Në kuadrë të këtij programi të përgatitur nga hoxha jonë i ndëruar Xhevat Efendiu, shpalosi këtë program aq madhështor, aq kuptim plot dhe shumë emocional. E falenderojmë Zotin për punën dhe angazhimin e gjithë imamve dhe bashkëpunimin e pashuar që kanë me Këshillin e Bashkisë Islame. Nuk dua të zgjatem më tepër, sepse ata që duhet të flasim në këto momente janë pikrisht këto taleve të hoxhës Xhevat, por desha të theksoj se me këtevi në komunën tonë, me për xhamia tona, është pjesë e pandashme e jetës tonë. Këtë e kemi trashëguar nga mësus tonë më parëshëm, nga...